Mosha. Po, mosha në si ka shku, ja, ka shku, a s'kallzua. Hajde më për hajë, hajde më për hajë, ka shku për krejta. Ja, s'ka shku, po una ve pak që të. Hajde, hajde, ulu, ulu. Ja, s'ka shku për krejt te Basre, po ka shku veç një një muj. Se i kishin ata do adete, diçka po shkojshin me allashtis, me halla, me teze, me çka duhet, a din. Do adete si tuën atë pak, a din. Po dhe, Ballkan, më të njëjtë. Jo, nuk ka Ballkan, është si është atje. E di, dhe aty, një sot. Tha, apo më jep izë me shku, tha, shko, thash, ndreq ato qeza, burshe, krejt çka duhet, thash ato. E, edhe do kredia, thash, që i, i, kish, i kish pas, ne, na i fajde, thash, që i e, thash, kry edhe unë i kry do punë këne, që Kështu më thonë, më thosh, thot, kështu, kështu. Unë e mirë, për hajë. Po s'ke bu, do me në më martu, a? Mu feju një herë, tani mu martu të shohim. Unë e super, perfekt. Ti, Ibrahim, po kësi kletë, bëj, me të thonë, Qa me bubës, si po, s'pe dini natë pak që është ruse, be? Po që ka lidhe ruse, ruse, që ta pas kom pasën na fako basri. Po, be, po, be, di, po, ruse, be, di qysh, po thonë, më di, në to i ka. Hajtë, a shqiptare që ki ma të mira o ti basri që unë që, që sa vjetë jam të e lut këtë bëthën e lulës të e lut. Dhe ta shikën e Bill Clintonit e kisha nxonë edhe letrat e Amerikës i kisha ndrejt.